Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Skena do të kthehet në festival, ja artistët e njohur që do të performojnë sot në finale. Bigut i erdhi fundi dhe sot është finalja e madhe. Katër finalistët janë Rozana Radi, Laert Vasili, Gjesti dhe Egli Tako, të cilët shijuan dhe momentet e fundit në shtëpi. Finalja e madhe na ndan nga shumë pak orë dhe ajo që bëhet e ditur është që studio do të jetë e ndarë në dy ambiente, duke sjellë një risi në prezantimin e eventit. Në mesin e artistëve që do të ngjiten në skenë janë Besa Kokëdhima, Tiri Gjoci, Klajdi Musabelliu, Redon Berani, Kelly, Viserlo, Petro dhe Rike. Nuk do të mungojë asnjë performancë speciale nga vetë finalisti Gjesti, i cili pritet të surprizojë publikun.